Jo, përshëndetje, shqipe, dhe mirë se erdhët tek një video e re për gaming. Sot, shqipe, do luajm Stick War Legacy. Kjo dhe një series, që kjo loj ka shumë parte, ka shumë gjojna, edhe po. Kështu që bëuni gati për këtë, shqipe. Edhe dhe shty pak videon që ta bëj update të lojën, shqipe. Do të me fillu kështu, po sa pash ishte një update të ri dhe të me bo. A këtë herë dë shoh me bo mirë dhe, shqipe, se unë kur i prej videot, unë i prej në mes, po herë nuk bëhet, nuk e di pse. Por dhe e prej tani edhe shihemi. Këtë herë po e shih dhe që se kam kamerën, po nga që nuk e kam atë maskën. Por nuk ka gjë. Të kështu më të jetë më mirë për këtë lojë. Edhe pa folur shumë, shkojmë ta bëjmë. Okej, shqipe, u kthyhem, e bon update lojën, kjo lojë ka shumë pa u bo update dhe du me pa çfarë update i ka tani. E mrem që ka Seginja. E lumë një klasike që këtu nuk ka në gjë tjetër. Po do shohim se e në fillim. Po shqipe, ka mund këtë ke më vështirë ose ka shumë që e luj. E bëjmë normale. Dhe kjo është pjesë e historisë ku ja shoh. Dhe ja përkthej unë, shqipe, nëse mundem. Në një botë që quhet Inamorta. Ti je i rrethuar nga ushtri të ndryshme dhe me një teknologji ndryshe, me teknologji ndryshe që duan me botë fortën, pak a shumë. Ato po bëjnë mënyrën e tyre unike për luftë edhe i bëjnë armët, i bëjnë shtete, shqipe. Dhe gjithë besojnë që jeta e tyre është jeta e vetme. Other nations through what their leaders claim as divine intervention. Divine intervention, ë? Ti ke me e ditë. Ka sulme këtu. The others are known Tjerët janë quajtur si archidons, kështu shigjetar, shqipe domethënë. E, tani kemi shpëtarët, Magic Hill, magjistarët dhe Spartans. Janë Sparta, pak a shumë, shqipe. Janë ushtarët të Greqisë lashtë. Ha, historiane janë, po. Je Your way is Si ishte e harrova. knowledge. Your people do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for Në shqipe jemi një shtet i mirë, shqipe, që nuk besojmë në për arma, në për zota tjera, jemi vetëm një, kaq. attack first. E thot, mënyra më e mirë me mbrojt është që të sulmosh i para. I shqipe. Kjo dhe një lojë super dhe shpresoj që po e pëlqeni. Okej, sulmi fillon. Archidonsat, shigjetarët, thonë që e kanë shigjetat aq mira që e kanë mira para se kanë një mënyrë me unrejt, dhe me thonë, shqipe, që para, që ka me vdek para se të sulen. Tani do të me shkatru statujën e shigjetarëve. Okej. Dhe do të me ashtu si quhet, me trajnu një miner, janë kështu, shqipe, që na japin arë për ne që me morë luftëtar. Ja shqipeni, shifeni më, shqipeni tash. Sa gjam dhe mirë, shqipe. Edhe të lutem bëj një like dhe subscribe, kjo është një series e re, e para, jo e re, që po e bëj në këtë kanal. E shpresoj që e pëlqeni, se unë punoj shumë për këtë video, shqipe, dhe vetëm du se ty të qeshni. Dhe t'i bëj të lumtur. Dhe filloj dhe ca lojë në horror, shqipe, se një lojë horror ka pas qenë video me pak para disa javësh. Edhe të me sulmu. Attack! Tani do të me shkatru statujën që të fitojmë. Ja, kjo është shqipe. Ne jemi me të zeza, të me të kuqet. Mora një achievement, dhe me thonë që me kërsy. A, se kapa. Që shqipe që bëj unë? A di këtu para që këto shoh të mirë ta shkatërrojnë statujën. Ja bëmë dhe këtë. Dy arritje, shqipe, që një është me u hill nga sipër me i vra, dy është me u hill që me i vra. Vrite. Një dhe ky, okej, fiton më kjo. Kjo niveli parë, shqipe, për ne që aq i thjesht. Ja, okej. Easy peasy. Shigjitarët kanë shku në për vendet e veta dhe kanë hikur nga malet. Tani kemi marrë shigjitarët kanë janë, shqipe. Edhe gjë re kemi shigjitar për kështjellën, dhe me thonë, shqipe, shi që janë këto. Kur shtypim atë i buton që është për kështjellën, se një kemi për sulm, një për mbrojtje dhe një për kështjellë. Kur shtypim atë, këtë dalin dhe këto nuk vriten, shqipe, janë të pavdekshëm. Edhe mbrojnë statujën, kur jemi në sulm të keq. Kemi dy upgrades, shqipe, edhe do e bëj një për këtë, dhe një për këtë. Pastaj do bëjmë dhe këtë minerin. Po tani kemi Swordwrath, shqipe, këto janë shpatarët. Se ne jemi shpatar, po gjysëm nga që kemi kështu. Nuk jemi shpatar, ja quhemi burra me kështu, me kluba, dhe me thonë kështu, si me kluba bejsbolli. Po nuk kemi shumë kohë për të marrë një ushtri, edhe bëjmë këtë, shqipe. Këto janë si magji, shqipe, ja, kështu që i bën gjithë të më shpejt. Edhe i bëm atë shpejt, kaq. Edhe është mirë, shqipe, nga që për të marrësh lek ma shumë. A shqipe që plane të bëj? Am blej dy shigjitar, po, edhe dy klubmena. Prit. Ja. Nuk di lej fare, shqipe, që të ma prekin statujën. E pse kemi gjetë gjakë statujën, po prapë s'di lej. A vriti ma. Suluni, suluni! A do me prej sa të vdesin këto? A, shqipe, tani jemi mirë. Ja, shi sa bukur duket ushtria jonë tani. Kemi upgrade sa për ne. Reforcim. Këtë jetë episodi i parë, shqipe. Nuk dhe aq gjata, po nga që du të kemi pak gjata në çdo episod. Edhe kaq, shqipe, dhe postoj çdo 2 ditë ose çdo ditë për këtë episod. Se nuk do e bëj deri në fund dhe kaq, po do bëj dhe ca challenge e tjera. Edhe shkojmë për që janë për sulmu këtu. Ok, që janë për sulmu. Ja, si të tha. Mënyra më e mirë me mbrojt është që të sulemi para. Si ma ul shokun e. A, dasha me bo një achieve, shqipe. Dhe vrica me shigjitar, shqipe. Edhe të them archidon, shqipe, se janë fiksu të i thonë archidons. A që anglishte. Nuk na vrasë në shqipe, që sa shumë jemi. Edhe avash avash do shkojmë, shqipe, dhe do i mundim gjithë këto. Që ta bëjmë neve vendin me paqe, jo me sulme. Pa sulme? Suluni! Mos ma vrisni shoku. A, e mora, okej. Vrasja e parë si arshidon. Shkova në nivel 4 të kjo, shqipe. Edhe s'ka, a, pas ka qa. Jemi gati! Attack! Defend. Attack. Suluni! Mos ma prekni shokun, se ju mysora. Si ka mundësi ma vrisni ju shokun? Ikën, shqipe. Fitum! Yes! Së ma se kishte me emrin e birit tonë, shqipe. Okej, i morëm dhe një. Po pse e bën dhe këtë punë ti? Po përse e bën dhe këtë punë ti? Harrova me heq internetin, shqipe, do e heq herë tjetër, kur të lym prap. Me këto dy upgrades-at. Shofim dhe atë kutin. S'do ju lejmë breg. Pa kutin. Që fjalë shumë të bërë, s'do ju lejmë breg pa kutin. Okej, më falni për atë. Chest. Apo jam me orë të harrova. Por nuk e bëj gjë, shqipe, episodin tjetër do i hapim dhe shihemi videon tjetër. Shpresoj që e pëlqyt këtë.